Llogaritni masën molare të klorit, duke ditur që 35 decimetra kub të klorit në kushte standarde posedojnë masën 110.9 gram, kurse vëllimi molar ka vlerën 22.4 decimetra kub mol minus 1. Për zgjedhjen e detyrës ne përdorim dy ekuacionet e sasisë të substancës, të cilat posedojnë parametrat e masës dhe vëllimit si dhe masës molare. Shohim që anët e majta të ekuacioneve janë të barabarta, atëherë edhe anët e djathta do të jenë të barabarta dhe nga ekuacioni i fundit nxjerrim vlerën e masës molare që do të jetë e barabartë me herësin e prodhimit të masës dhe vëllimit molar ndaj vëllimit të gazit të klorit. Në këtë ekuacion ne vendosim vlerat për masën 110.9 gram, për vëllimin molar 22.4 decimetra kub mol minus 1 dhe për vëllimin e gazit 35 decimetra kub. Ne thjeshtojmë njësinë decimetër kub dhe pas llogaritjeve të bëra gjejmë që masa molare e klorit është 71 gram për mol.